Mirëmëngjes, Sara. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, ti si je, jetë të fortë. Mirë, faleminderit. Sot kam dy linje, do ma vesh atë kemi të lutën këtu bashkë. Pa tjetër, edhe 100 vjeç të bashkë, ne turëm të gjithë gëzuar dy linjen. Pa tjetër, në fund të emisionit të stafit dhe të apet. Të falenderoj. Mirë, faleminderit shumë. Një ditë të mbarë. Ju tashë. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si je? Mirë, si je ti? Mirë, faleminderit. Po. Tema për pensionet. Po. Sa do ngrihen ato pensionet, apo të gjitha apo vetëm për familjarë? Tani atje në shtypin e ditës thuhej që do të rriten pensionet. Se për kë, atje duhet ta lexoj pastaj brenda gazetës. Po që thonte që do rriten pensionet. Ju nuk keni marrë vesh për këtë pjesë. Urdhë? Ju keni dëgjuar që do rriten pensionet? Po, e keni dëgjuar. A pjesë e Sara? Po, bashkë kemi duke folur. Po ju është rritur pensioni? Po, kur do fillojnë? Jo, dëgjitani jo. E kuptoj. Sa ko keni ju që merë një pension? Po, qërëm 5 vitën, qërë... E kuptoj. Po duhet të interesojni ato pranë zyrave në qoftë se t'ju rritet e përfitoni atë rritjen e pensionit apo jo? Unë pension po kooperative kam. E kuptoj. Por duhet të interesojni pak rëndësi ka se e kini kooperativa apo minatori apo mësuesi apo çfarë do lloj pensioni, ju duhet të shkoni që të interesojni atje pranë zyrave. Dhe të pyesni në qoftë se e përfitoni një rritje të pensionit apo jo. Ju ku shkoni e trish në pensionin? E, unë jem në i fshat librash dhe librash të prej. Po, pra, atje të pyesni. Po, nuk e përfitojnë të gjithë. Juve keni pyetur e përfitoni? Jo, ja, vetëm po pyes tani. E kuptoj, po dhe të pyesni atje, tek zyrat, atje ku trish në pensionin të pyesni edhe për përfitimin. Po duhet shkosh me zemër, unë jam e smur, të mbri ullur, më dhe më kërri. E kuptoj, atëre ne do të interesojmë për kategoritë që përfitojnë, do të kemi një lajmë. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Një ditë të mbarë. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, si jeni juve. Mirë, faleminderit. Po përshëndesim për emisionin. Qarë, t'i le gazete kishe sot që nga rritet pensionin fund, vitet të rritet. Ne kemi parë shtypin e ditës për ditë, nuk e di sa ndisht në emisionin e mëngjesit, dhe për ditë kemi lexuar në shtypin e ditës, se mos në gazete... Po, kemi tre vjetë që i ajo gazeta Panorama, se ajo i... Po, te gazeta sa të thoja, te gazeta Panorama, ku thuet që rritet pensioni, po sa janë rritur këto pensionet realisht? Absolutisht, absolutisht, Sara, ata janë të lidhur me ato të sigurimeve, gjeja si kur i rritin për të shitur gazetën. Do me thënë, juve ju është rritur pensioni? Mundro, absolutisht. Sa ko ka që ju meni të njëjtin pension? Që kur u rritën ato vitet që na u dhanë shtesët të minjerave në vese, përqindje nga 1% për vit, që atë e nuk bërë asë një farë. Sa vite ka që nuk ju rritet pensioni që meni të njëjtin shumë? Po, të njëjtin shumë, për aju nuk rritet në fund vitit me vitë. Pensionet rriten në fillim të vitit, në marse andej, nuk rritet, a ju ka 3 vjetë që jep gazeta Panorama, të rritet 5%, do rritet 20%, do rritet pensioni, po, 26%. Po ju jeni interesuar që e përfitoni... Ne jemi interesuar, ne jemi interesuar në përzyrat kryesore. Dhe çfarë ju kanë thënë? A, pra, çfarë thonë, s'kemi urdhër, thot neve, për këtë punë. Në kuptoj, atër i bje që këto janë lajme të gënjështë, është ta që i nëzirim për të mashtruar popullin. Për të gënjërë. I bje të mbajmë popullin me shpresë. Partije kongresisht e kishte gazeta Panorama. Rritën pensionet 5%. Të tërë pensionistët muarë gazeta. Si përfundim, asnje. Se luan undan pensionet ashtë, asnje s'ka...
I bie që fajn kush mund ta ketë. Në këtë pjesë për fajnë. Jo, jo, nuk është, ajo gazeta, kur jepet rritje e pensioneve, del në gazetë zyrtare bis. Po. Dilen, është ajo gazetare dhe është një i sigurimeve shoqërore, do të marrë që atë në telefon, tot nuk ka rritje pensionit të shifë. Ndërkohë që në gazetë thuhet e kundërta dhe atje thuhet e kundërta. A, bravo, po të vajtë është. Ne do t'i interesohemi pa tjetër, ditën e sotme do t'i interesohemi. Ku të akush, ku t'i trokash më të jetë? Po, sot dhe s'te dëgjon njëri. A, bravo, shurë. Sot sa do që të flasës, falenderoj. Një ditë të mbarë, mërë bafshë. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje, Sara. Përshëndetje. Jam një invalide, jam nga Mokra. Po? Edhe duat të interesohen, kemi bërë këto kartat që janë otopare të brapa mbetra që më 2005 dhe po, 2010. Po, po. Edhe unë i kam bërë ato karta, i kam përfituar, po këto lekta që ku do ndajnë, ku në ndajnë. Në fakt nuk jeni vetëm ju, po janë të gjithë personat që marrin këto pagat e invalidve që kanë që në 2005 dhe dirë në 2010 që nuk i kanë marrë. Pagesat, është ngritur edhe një protest për para bashkis, ju është thënë që do t'i marrin këto lek, po prap nuk po i marrin, dhe ne ditën e djeshme kishim një tjetër telefonuese nga Pogradeci, e cila nuk i kishte marrë pagat nga 2005 deri në 2010, dhe thanë që do të flisnin sot, ditën e sotme, me të gjithë invalidët që nuk i kanë marrë, dhe mund të ngriheshin thanë sërish një protest, ose mund të dilin të gjitha të bënin një ankesë. Po, unë jam larg, jam nga Mokra. Jo, unë të kuptoj, por ka dhe shumë të tjerë që do të dalin ditën e sotme dhe do të flasin lidhur me këtë punë. Me një fjallë, nuk e bërë fjallë, nuk kam erdhur akoma. Akoma jo, sepse në qofë të këshin adhur në patitur që ta kishim një informacion ose persona tjerë do t'i këshin marë, por ne dje kishim dhe ankesën e fundin nga një zonjë që tha që nuk janë marë akoma këtë lekët. Po, po, dhe s'keni marë akoma, në thonë që do vinë, po, interesojnë në shumë, po, dhe sa na erdhur akoma. Ne sërishtë dhe sot do të telefonojmë sërishtë ta njërëtit dhe do interesojmë. Të falenderoj. Falenderoj, një ditë të mbarë. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si jeni? Mirë, po ju mi. Mirë, të lutem, mund ta ulësh pak zërin e televizorit? Po. Atëherë, çfarë mund të më thuash për temën e ditës? Për temën e ditës, jam në përgjithësim minator. Po? Në mashtrimi që në kam bërë neve, nuk ka bërë njëri. Edhe ma parafolsin një të gjë. Na ka lënë me 170.000 lekë. Sa ko keni që e merëni këtë pension, dhe dhe në pas një lloj rritje? Gjëja se kur doli kjo përqinje në më në minatorit dhe më 1% për vitë. Po, e keni marrë 1% që në gjdo vitë? E ta e keni marrë, në vëmbi, po këto shtesat më ashtrojnë njërë. Jo, asë një lloj, dhe më hajë që ka marrë më shumë, moj më shumë, dhe më vatit e 300 që janë, nësa dhe kemi punuar të një jetën front atyre dhe njëllë... Pa tërë, pëse ka dalë kjo lajmërim në shtypin e ditës, ku ne lexojmë për ditë? Nuk e ti mashtrojnë për gazeta, ndë asë një lështë tesë, asë kompesim dritash. Jo, po pëse s'ke ndarë, pëse s'ka dalë gruja në pension, jo pëse s'ke ndarë djallin, jo pëse s'ke këto, po mashtrim e namë ndryshme. Do me thënë, nuk është se është një lloj kategorie që e përfiton, që e përfiton vetëm minatorët të rritjen me 10%, ose vetëm ata që kam punuar në kohën e kooperativës, apo ata që kam punuar mësues. Gjenjen, gjenjen, apo të thëmë, gjenjen këta, me 170.000 lek minatorët që të punosh 14 vitë që jemi sot në gjenjen, edhe nuk e di. Ju jeni interesuar për këtë rritjen e pensionit? Jemi interesuar një ta gjëja. Dhe çfarë ju thonë? Maroj puna dhe gjenjen, ne hapë sytë të televizorit dhe më në gjëjo, shtesa 25%. Po, po, po. Po, është e vërtet, në fakt dhe ne kemi marrë telemrim nga gazetat, pra nga shtypi i shkruar, ku është thënë se do të ketë një rritje, kush do t'jen kategoritë që ta përfitojnë, cila do t'jen emrat e listës. Gazetarin, më keni asë institucioni lartë rati, për ne nga ka marrë më qaka i Arben Amede, sa i në më nga në nëzori këto... Në guptoj. Që të punosh në një frantë pune, me titi, hajtë titi... Po ju kur shkoni dhe interesojnë atje, qëfar ju thonë në zyrat? Qa e thonë, a shumë e ka, shumë u ka kapër, në më në shumë, në më mashtrojnë. Nuk e përfitoni, thonë, apo nuk ka një lajmë të tilë që ka rritje pensionës? Ne kemi përfituar 1% që kanë rritur, se 2% një këto kemi jetur, në më kemi vajtur bejde me 2.000 lega. Kuptoj,
Në kuptoj, që 2000 lekë e ofja në azja. Këtu thota që i gazeta 25%, i thonë 25% do të shkojnë nga ditë të 200 e tatë shkojnë paktën. Po, gjë që nuk ekziston. Se ekzistojnë, mashtrojnë, mashtrojnë nga më përke faj neve, nuk ka faj, është popli, në jemi neve, në mështë, që nuk kërkojmë atë që duhet. Shkohat një, po kushtë të shkohet, në jemi pleq, jemi 70 vjetë, kushtë të vejati. Në kuptoj. Këtoj, për ne do të interesohemi ditë në sot, me së që thamë dhe pak më parë, do të interesohemi pranë institutit, kështu që do të kemi dhe një informacion më të detajuar. Ju falenderoj për emisionin, na keni kënaqur, dhe më hanë punderojmë. Falenderojmë ne shumë në pak që në antishtë ne. Falenderoj. Në ditë të mbarë.